pasaj edhe Tiranës së mike e Durrësit. Sidoqoftë ambienti është ndezur, fillon kjo ndeshje. Sina. Ja dhe Karabeci. Gjithë Karabeci, një diagonale fort e tij dhe topi ka kaluar mbi traun e portës i vëmendshëm portieri të pjekjet e Tiranës. Shikojmë aty Karabeci, ka goditur dhe skuadra e Tiranës ka shënuar. Ndryshon rezultati pra merit e Karabecit 1-0. 1-0 në minutën e 36 të pjesës së parë të ndeshjes. Shpërthen tifozëria e Tiranës. Ka një dedikim përsa i përket golit, pikërisht goli dedikuar trajnerit Gugash Magani, ka festuar me të Erando Karabeci, i cili është bërë kapiten tek skuadra e Tiranës me njëherë pas ardhjes së Gugash Maganit si trajner, por sot aktivizimi e Elvis Sinës ka bërë që ai mos jetë pjesë e vendos kapiten në këtë sfidë, me sa duket e shpërblen besimin që trajneri Magani ka dhënë. Vazhdojmë transmetimin e ndeshjes, ka ndryshuar rezultati pra fal goditjes të jashtëzakonshme të Karabecit, goditje e cilën më duhet ta preashtoj nga mënyra se më të top në zonë dhe parazim. Mjeshtërore kjo ndërhyrje. Mjeshtërore kjo ndërhyrje numri të 5 të Teutës, Hoxha dhe parazim 1-1. 1-1 pra. Në minutën e 45 Hoxha me një theksorin e tjetër. Ndërhyrja e Hoxhës ishte mjeshtrore, natyrisht e pasi i dhënë nga shoku i tij me kraun e djathtë, ka bërë që Hoxha të u vidhej mbrojtësave të Tiranës, të ngrihej me një me kokë dhe të barazonte rezultatin 1-1. Jemi në minutën e 44, pandi e tjetër golin e shënuar. Pra, nishtë.